Presidenti Trump u shpreh me vlerësime për takimin e G7-s në Francë dhe tha se në takim pati mjaft unitet. Policia e Hong Kongut fajsoi protestuesit për akte të dhunshme të paligjshme. Gjenden izotope radioaktive pas aksidentit në një bazë ushtarake të Rusisë. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Ilir Ekonomi. Në këtë emision mund të ndiqni me së tjerash në Shqipëri, Partia Demokratike publikon dokumentet të autoriteteve greke, sipas të cilave kryebashkiaku i Vorës është arrestuar në vitin 2003 në Greqi. Presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, shpall 6 tetorin si datë të zgjedhjeve të parakohshme. Lidhja Demokratike e Kosovës vendos që Vjosa Osmani të jetë kandidate e kësaj partie për kryeministre, hera e parë në Kosovë që një grua kandidohet për këtë post. Udhëheqësit e grupit të G7-s mbyllën sot takimin e nivelit të lartë me diskutime për klimën dhe transformimin digjital, megjithse këto çështje mbetën në hije, ndërsa konferenca përshtyp mes presidentit amerikan Donald Trump dhe atij francez Emmanuel Macron u përqendrua tek Irani dhe lufta tregtare mes Shteteve të Bashkuara dhe Kinës. Konferenca përshtyp sapo është mbyllur dhe ne do t'ju japim një përmbledhje pas pak minutash gjatë këtij emisioni. Policia e Hong Kongut fajsoi protestuesit për shkallëzim dhe akte të dhunshme të paligjshme, por një grup ligjvënësish pro-demokracisë thanë se ishin veprimet policore ato që ishin krejtësisht të panevojshme pas përleshjeve në fundjavën e 12 të demonstratave. Në një deklaratë zyrtare thuhet se oficerët e policisë arrestuan 36 persona. Aty thuhet gjithashtu se një oficer ra në tokë ndërsa protestuesit hodhën objekte mbi policin duke bërë që 6 oficerë të nxirrnin armët. Një oficer gjuajti në ajër në shenjë paralajmërimi. Shumica dërmuese e mira protestuesve marshuan paqësisht të dielën, por policia her pas here hodhi gaz lotësjellës ndaj demonstruesve të zemëruar që u ndan nga grupet më të mëdha. Policët përdorën gjithashtu pompat e ujit për herë të parë në përgjigje të protestuesve. Më parë bëm një protestë shumë paqësore, por qeveria nuk përgjigjet. Për këtë arsye ne dalim në rrugë dhe ndoshta disa policë mendojnë se kemi thyer ligjin e për këtë arsye hedhin gaz lotësjellës dhe kështu protestuesit zemërohen. Demonstratat disa javore në Hong Kong filluan me thirrjet për të ndaluar një projekt ligj ekstradimi i cili tani më është pezulluar, por janë zgjeruar duke e përfshirë kërkesa për demokraci të plotë. It is a revolution, more than just anti-extradition law movement. Hong Kongu po kalon një revolucion. Është një revolucion. Është më shumë se sa një lëvizje kundër ligjit të ekstradimit, pasi në 3 muajt e fundit kemi parë aktivistët e Hong Kongut të rrezikojnë përmes plumave dhe gazit lotësjellës apo shkopimeve të policisë, duke luftuar kundër kolonizimit nga Kina. Fight against China colonization. Protestat në qendrën kryesore financiare aziatike janë kërcënimi më i madh i paqes atje që kur Britania i kaloi Kinës kontrollin e Hong Kongut në vitin 1997. Protestuesit thonë se po demonstrojnë kundër asaj që e shohin si gryerje të drejtave sipas marrëveshjes një vend 2 sisteme, për cilën u ra dakord kur Pekini mori nën kontroll territorin. 3 gigantë të mediave sociale amerikane, Facebook, Twitter dhe YouTube, e cila është pjesë e kompanisë Google, morën masa për të hequr qindra llogari që mendohet të jenë të lidhura me përpjekjet e qeverisë kineze për manipulimin e opinionit rreth protestave antiqeveritare në Hong Kong. Por analistët thonë se duhet bëhet më shumë pasi fushata e medias globale kineze për të kontrolluar informacionin për te kufive të saj është bërë aq agresive sa që paraqet një kërcënim për zhvillimin demokratik dhe lirinë e shtypit në mbar botën. YouTube tha javën e kaluar se ka pezulluar 210 kanale të cilat vepronin në mënyrë të koordinuar duke ngarkuar video në lidhje me protestat e Hong Kongut. Këto kanale dyshohet se ishin pjesë e një fushate të mbështetur nga Pekini për të ndikuar opinionin lidhur me trazirat politike në Hong Kong. Këto masa pasojnë hapa të ngjashme të njoftuara nga Twitteri dhe Facebooku javën e kaluar për të mos lejuar shpërndarjen e dezinformatave, për shembull duke krahasuar protestat antiqeveritare në Hong Kong me grupin terrorist të Shtetit Islamik.
Agjencia Shtetërore Meteorologjike e Rusisë tha sot se ka gjetur izotope radioaktive në mostrat që mori pas aksidentit në një bazë ushtarake gjatë një prove armësh. Agjencia Roshidromet tha në një deklaratë se kishte gjetur stroncium, barium dhe lanthanium në mostrat e marra në qytetin e afërt Severodvinsk, por shtoi se për publikun në përgjithësi nuk kishte asnjë rrezik. Aksidenti 8 gushtit në rajonin verior rus të Arhangelskut, ku humbën jetën të paktën 5 njerëz dhe u plagosën disa të tjerë, ngriti shqetësimin e ndotjes atmosferike, kur zyrtarët e urgjencave raportuan një rritje të niveleve të rrezatimit. Disa zyrtarë amerikanë besojnë se në aksident ka patur element radioaktiv dhe shumë analistë flasin për një raketë me energji bërthamore që presidenti Vladimir Putin njoftoi se ishte në prodhim e sipër vitin e kaluar. Gjiri i detit të bardhë, ku ndodhen si porti i ndërtimit të anijeve, ashtu edhe kryeqyteti rajonal Arhangelsk, u porositën të mbyllen për notarët dhe peshkimin për shkak të pranisë së karburantit toksik. Kthehemi tek materiali për grupin e G7-s, udhëheqësit e së cilës mbyllën sot takimin e nivelit të lartë me diskutime për klimën dhe për transformimin digjital, megjithëse këto çështje siç ta mbetën në hije, ndërsa konferenca për shtyp mes presidentit amerikan Trump dhe atij francez Macron u përqendrua tek Irani dhe lufta tregtare mes Amerikës dhe Kinës. Presidenti francez tha se shpreson që të ketë një takim mes presidentit Trump dhe atij iranian Hassan Rouhani në javët e ardhshme. Ne jemi në një mendje që Irani duhet të respektojë detyrimet e veta bërthamore dhe të ketë një sjellje të përgjegjshme në gjë dhe të punojmë së bashku. Irani nuk duhet të ketë armë bërthamore dhe gjendja atje nuk duhet të dëmtojë stabilitetin e rajonit. Presidenti Trump nuk konfirmoi nëse do të ketë një takim së shpejti, por tha se nëse Irani ndryshon qëndrim, një takim ishte i mundur. Ne nuk po kërkojmë ndryshim të udhëheqjes. Një gjë e tillë nuk ka funksionuar. Ne duam që të mos kenë armë bërthamore dhe mund të arrijmë në një kohë të shkurtër dhe vërtet besoj se Irani mund të bëhet përsëri një vend madhështor. Do të doja që kjo të ndodhte, por nuk duhet të kenë armë bërthamore. Zoti Trump hodhi poshtë më herët zërat për tensione të mundshme mes tij dhe presidentit francez Emmanuel Macron, pasi udhëheqësi francez u takua të dielën me ministrin e jashtëm iranian Mohammad Javad Zarif. Ai tha se i kishte dhënë zotit Macron miratimin për ardhjën e zotit Zarif, por në konferencën për shtyp presidenti francez tha se e kishte informuar zotin Trump, nuk kishte kërkuar miratim. Presidenti Trump shpreh optimizëm para gazetarëve edhe për marrëveshje të mundshme tregtare me Kinën, megjithëse kritikoi praktikat tregtare të këtij vendi. Ndoshta duan ose ndoshta nuk duan një marrëveshje, por unë mendoj se duan të arrijnë një marrëveshje, nuk besoj se kanë rrugë tjetër dhe nuk e them këtë si kërcënim, por nuk kanë alternativë. Udhëheqësit e grupit G7 kanë shprehur shqetësime për shkallëzimin e luftës tregtare mes Shteteve të Bashkuara dhe Kinës. Zoti Macron tha se shpreson që udhëheqësit të tërhiqen nga një luftë tregtare. Më herët të hënën, presidenti Trump tha se Kina kishte kontaktuar zyrtarët amerikanë të tregtisë duke u bërë thirrje të ktheheshin në tryezën e negociatave. Në Shqipëri, Partia Demokratike publikoi sot disa dokumente të autoriteteve greke, sipas të cilave kryebashkiaku i Vorës, Akim Kajmaku, është arrestuar në vitin 2003 në Greqi në emrin Jorgo Toto për falsifikim monedash dhe pasi është lënë i lirë, i është mangur gjykimit duke u kthyer në atë. Zoti Kajmaku nga ana e tij mohoi menjëherë akuzat duke u shprehur se i qëndron deklaratave të mëparshme se nuk ka qenë asnjëri dënuar apo i dëbuar nga Greqia ose në një shtet tjetër i Bashkimit Evropian. Njofton nga Tirana korrespondenti ynë Armand Mero. Dokumenti që kam përpara është vendimi i prokurorisë dhe i gjykatës Janinës qershor 2003, konkretisht 19 qershor 2003. Sipas këtij dokumenti, rezulton se Agim Kajmaku, alias Jorgo Toto, i datëlindjes 1971, banues në Tiranë, Shqipëri, është arrestuar në flagrancë në shtetin grek, në zonën e Janinës, më datë 14 janar 2003,
për veprën penale, përdorim dhe shpërndarje kartmonellash të falsifikuara. Ai është arrestuar në flagrancë duke arratisur nga territori i shtetit grek. Pasi prej disa ditësh ka drejtuar publikisht akuzën dhe kryebashkiakut socialist të Vorës dhe ka kërkuar prokurorisë nisjen e verifikimeve, Partia Demokratike nxoroi sot dokumentat që sipas saj vërtetojnë përfshirjen e zotit Kajmaku në një krim, të cilin ai nuk e ka deklaruar në formularet e dekriminalizimit. Sipas sekretarit të përgjithshëm të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi, zoti Kajmaku, që në atë kohë përdorte identitet tjetër, atë të Jorgo Totos, është lënë me detyrim paraqitje dhe vetëm pas disa muajsh autoritetet greke kanë urdhëruar arrestin në burg, por në ndërkohë zoti Kajmaku ishte kthyer në Shqipëri. Më herë zoti Kajmaku ka deklaruar se nuk ka qenë i dënuar apo dëbuar asnjëherë nga ndonjë shtet i Bashkimit Evropian dhe as nga Greqia. Ai ka pranuar se ka ndërruar emrin në Jorgo Toto, por se ka mbajtur të njëjtën atësi dhe mëmësi, ndërkohë që në dokumentat e publikuara nga Partia Demokratike, personi Jorgo Toto, që sipas saj korrespondon me kryebashkiakun e Vorës, ka një atësi dhe mëmësi tjetër. Zoti Kajmaku ka publikuar gjithashtu dhe një dokument të lëshuar nga autoritetet greke që sipas tij dëshmon se për të nuk ka ndonjë dënim apo procedim penal. Edhe sot ai mohoi akuzat duke thënë se i qëndron deklarimeve të bëra më herët dhe duke folur sërish për një sulm politik. Tashmë mbetet që gjithçka të qartësohet nga ballafaqimi i shenjave të gishtave. Prokuroria ka thirrur zotin Kajmaku për të depozituar shenjat e gishtave në mënyrë që t'ia dërgojë autoriteteve greke për t'i ballafaquar me ato të personit që është arrestuar në 2003. Nëse kjo do të vërtetohet, zoti Kajmaku do të bëhej kryebashkiaku i dytë socialist me precedent në të shkuarën pas atij të Shkodrës, Valdrin Pietri. Për Zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë. Presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, shpalli 6 tetorin si datë të zgjedhjeve të parakoshme. Vendimi i tij vjen pas shpërndarjes së parlamentit të Kosovës javën e kaluar, më së një muaj pas dorëheqjes së kryeministrit Ramush Haradinaj. Këto zgjedhje shihen si të rëndësishme për Kosovën për shkak të sfidave me të cilat pritet të përballet qeveria e re, siç janë çështja e tarifave ndaj mallrave serbe dhe ripërtëritja e bisedimeve të pezulluara me Serbinë. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, shpalli 6 tetorin ditë të zgjedhjeve të parakoshme parlamentare. Në vendimin e publikuar në orët e pasdites thuhet se duke u mbështetur në përgjegjësitë kushtetuese dhe ligjore, presidenti Thaçi ka marrë vendim që zgjedhjet e parakoshme për Kuvendin e Republikës së Kosovës të mbahen më 6 tetor 2019, ndërsa udhëzohet Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të ndërmerrë të gjitha veprimet e nevojshme për organizimin dhe mbajtjen e zgjedhjeve për Kuvendin e Republikës së Kosovës në përputhje me këtë vendim dhe legjislacionin e fuqi. Presidenti Thaçi më herët gjatë ditës dekretoi shpërndarjen e Parlamentit të Kosovës pak ditë pasi deputetët votuan për një gjë të tillë. Vendimi për shpërndarjen e Parlamentit dhe mbajtjen e zgjedhjeve të reja pasoi dorëheqjen e kryeministit Ramush Haradinaj më 19 korrik, pasi u thirr për të marrë në pyetje në prokurorinë e posaçme në Hag, e cila trajton pretendimet për krime lufte dhe të pas luftës në Kosovë. Këto zgjedhje shihen të rëndësishme për Kosovën për shkak të sfidave me të cilat pritet të përballet qeveria e re, posaçërisht me çështjen e tarifave ndaj mallrave serbe dhe ripërtritjen e bisedimeve të pezulluara me Serbinë për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet dy vendeve, që është edhe kusht për integrimet evropiane të tyre. Bisedimet u pezulluan që nga nëntori i vitit të kaluar, ku qeveria e Kosovës vendosi tarifa prej 100% ndaj mallrave serbe në shenjë kundërshtimin ndaj fushatës së Beogradit kundër shtetësisë së Kosovës. Serbia kurzon vazhdimin e bisedimeve me heqjen e tarifave dhe kjo është kërkuar Prishtinës edhe nga aleatët europerëndimor të saj, të cilët po bëjnë thirrje që zgjedhjet e reja të çojnë në krijimin e shpejtë të një qeverie të re që do të përballet me sfidat që ndodhen para Kosovës. Diplomatët perëndimor do të dëshironin shmangjen e një bashkëlloku të ri në procesin e bisedimeve, me që Serbia pranverën që vjen hyn po ashtu në një proces zgjedhjesh. Analistët thonë se kjo do të bëjë që partitë politike të përqendrohen në fushatën e tyre më shumë në këtë çështje sesa në problemet e brendshme me të cilat përballet Kosova, e cila radhitet në mesin e vendeve me shkallë të lartë të papunësisë dhe rrjedhimisht edhe varfërisë. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë. Një tjetër lajm nga Prishtina, Lidhja Demokratike e Kosovës vendosi sot që Vjosa Osmani të jetë kandidate e kësaj partie për kryeministre dhe kjo shënon edhe rastin e parë në Kosovë që një grua kandidohet për këtë postë, për postin e kryeministres. Menjëherë pas shpalljes së kandidaturës, zonja Osmani tha se do të punojë për të gjithë qytetarët e Kosovës, por sidomos për gratë. Bashkërisht me qytetarët e Kosovës ta kthejmë Kosovën në rrugë të drejtë,
që bashkarisht me qytetarët e Kosovës ta nxjerrin këtë vend nga humnera në të cilën e kanë vendosur njerëz të pandërgjegjshëm, njerëz të korruptuar, të cilët asnjëherë interesin e qytetarëve nuk e kanë pasur prioritet. I garantoj qytetarët e Kosovës që asnjëherë më nga sot e tutje nuk do të ndihen se nuk kanë zë. Në veçanti të gjitha gratë, vajzat. Zonja Osmani, ish deputete e kësaj partie në zgjedhjet e vitit 2017, u radhit mes politikanëve më të votuar në shkallë vendi. Vendimi për kandidimin e saj u morë në mbledhjen e kryesisë së Lidhjes Demokratike të Kosovës, e cila diskutoi, por nuk mori ndonjë vendim për koalicionet e mundshme para zgjedhjeve të reja të parakohshme që, siç përmendëm, do të mbahen më 6 tetor. Ende pa u shpallur data e zgjedhjeve dhe madje ende para se të shpërndajë parlamenti, partitë politike në Kosovë hapën fushatën duke krijuar koalicione të reja parazgjedhore dhe duke negociuar koalicione që do të siguronin mbijetesën politike. Nisma Social-Demokrate e Kosovës dhe Aleanca Kosova e Re nënshkruan javën e kaluar marrëveshje për koalicion parazgjedhor me bartës të listës kryetarin e Nismës Social-Demokrate, Fatmir Limaj. Koalicioni i tyre është i dyti me radhë pas atij ndërmjet Aleancës për Ardmërinë e Kosovës dhe Partisë Social-Demokrate, të cilët kanë theksuar se janë të hapur për Nismën Social-Demokrate dhe Aleancën Kosova e Re. Kalojmë tek një temë që është bërë tepër e ndjeshme këto ditë dhe sidomos në takimin e grupit G7-s në Biarritz të Francës. Është fjala për pyjet e Amazonës në Brazil. Pyjet e Amazonës vazhdojnë të shkatrohen nga vatrat e zjarit. Disa organizata mjedisore dhe hulumtues të ndryshëm në botë thonë se fajin e kanë interesat e biznesit të inkurajuara nga presidenti i ri i vendit. Qeveria e Brazilit ka angazhuar ndërkaq ushtrinë për shuarjen e këtyre zjarreve. Ushtria e Brazilit po lufton për të ardhmen e pyjeve të Amazonës që po shkërmbohen. Aeroplanet hodhen në ujë mbi një rajon ku 6 shtete po kërkojnë ndihmën e ushtrisë. Zjarret po djegin zona të mëdha me një ritëm rekord. Flakët po përpinë bimësin, kafshët dhe po shkatrojnë arin mbi Amerikën e Jugut, si shtregojnë dhe pamjen nga satelitet e NASA-s. Këto gjëra ndodhin çdo vit, por nuk jemi në gjendje të themi se kush është përgjegjës. E njëjta gjë çdo vit dhe askush nuk ndërshkohet. Grupet për mjedisin dhe hulumtuesit thonë se druvarët dhe fremerët mund të kenë ndezur zjarret për të pastruar tokat për biznese. Presidenti i Brazilit ka teorinë e tij se kush e mban fajin. Me sa di unë, ekziston një dyshim i fortë se mund të jenë organizatat jo qeveritare sepse humbën fondet nga qeveria federale. Pavarësisht se ka disekuar ushtrinë, zoti Bolsonaro ka ngulë se zjarret nuk janë më keq se vitet e tjera, por agjencia braziliane e hapësirës thotë ndryshe, me rreth 73.000 zjarre gjatë vitit 2019, do thotë 80% më shumë se sa një vit më parë. Më shumë se gjysma e zjarreve janë në rajonin e Amazonës. Disa udhëheqës botëror ndanë shqetësimet e tyre në Twitter. Presidenti francez Macron, i cili po merr pjesë në takimin e G7-s, premtoi mbështetjen e vendit të tij për shuarjen e zjarreve. L'Amazonie, c'est notre bien commun. Amazona është e mira jone e përbashkët. Fillimisht duhet të ndihmojmë Brazilin që të shuajë këto zjarre dhe pastaj të investojmë në ripëllëzim dhe të lejojmë banorët lokal dhe organizatat jo qeveritare të hartojnë plane për ruajtjen e Amazonës, për të cilën kemi nevojë të gjithë, sepse është një thesar i biodiversitetit dhe klimës tonë. Pyjet e Amazonës ofrojnë 20% të oksigjenit në botë, ndërsa konsumojnë pjesën më të madhe të dioksidit të karbonit. Akademik dhe grupet e mjedisit paralajmërojnë se humbja e pyllit mund të nënkuptojë humbjen e betejës kundër ndryshimeve klimatike. Vazhdojmë me një material nga politika amerikane. Joe Walsh, ish ligjvënës republikan, ka në plan të sfidojë presidentin amerikan Donald Trump në zgjedhjet e vitit 2020. Me shpalljen e kandidaturës, ai bëhet kandidati i dytë
që konkuron përballë presidentit Trump për emërimin e Partisë Republikane. Unë jam Joe Walsh, kam qenë ligjvënës republikan, jam konservator, po konkurroj pasi Donald Trumpi nuk na përfaqëson ne, ai përfaqëson më të keqen e Amerikës. Prezantuesi dhe komentatori në radio Joe Walsh, i njohur për pikpamje konservatore, ka qenë më parë për krahas i presidentit, por tani thot se do ta sfidojë zotin Trump për kandidaturën republikane në zgjedhjet e 2020-s. We've got a guy in the White House who's unfit, completely unfit. Në shtëpinë e bardhë kemi dikë që është krejt i papërshtatshëm për president. Jam i shokuar nga fakti që askush nuk ka dalë për ta sfiduar, pasi të gjithë në Partinë Republikane besojnë se ai nuk është për këtë punë. Republican Party, everybody believes that he's unfit. Zoti Walsh nuk është i pari republikan që sfidon presidentin Trump. Ish guvernatori i Massachusettsit Bill Weld njoftoi në prill se po konkurronte në zgjedhjet presidenciale. Ish guvernatori i Karolinës së Jugut Mark Sanford ka diskutuar mundësinë e konkurrimit për president. Disa komentator politik janë shprehur skeptik, duke sjellë si shembull mbështetjen që ka presidenti në bazën e tij konservatore. Konkurrentëve u nevojitet mbështetja e Partisë Republikane. Presidenti e gëzon këtë mbështetje. Ai gëzon jo vetëm mbështetjen e votuesve, por edhe të partisë. Kjo nënkupton që e mbështesin kryetarët e degëve të partisë në shtete individuale, si dhe antarësia e partisë në shtete. Zgjedhjet presidenciale zhvillohen në bazë shtetesh. Kur krerët e degëve të partisë e mbështesin presidentin 100%, dikush si Joe Walsh nuk ka si të ketë sukses. Zoti Walsh, i cili u zgjodh për një mandat në Kongres, ka qenë kritik i fortë i ish presidentit Barack Obama, por të dielën shprehu pendes për disa nga deklaratat që ka bërë në të kaluarën. Unë kam ndihmuar për të krijuar presidencën Trump. Nuk ka diskutim që ky element i shëmtuar i politikës ka ndikuar, për këtë ndjej pendes. Në anën demokrate, votuesit po përpiqen të zgjedhin të preferuarin nga një mori kandidatësh. Për mua ka rëndësi të marr pjesë në aktivitete fushate, sidomos në shtetin Iowa, pasi në këtë shtet bëhen zgjedhjet e parapartiake. Këto aktivitete më ndihmojnë të vendos për kë do të votoj, thot aktivistja Emily Harris. Autoriteti i shërbimeve për të pastrehet në Los Angeles thotë se mbi 15.000 njerëz në këtë qytet të shtetit Kaliforni jetojnë në makinat e tyre, pra në makinat që ngasin çdo ditë. Kjo nuk është vetëm e parehatshme, por edhe jo e sigurt. Për t'u lehtësuar sadopak jetën, një organizatë jo fitimprurse e quajtur Safe Parking LA, e themeluar në vitin 2016, po krijon mekanizmin e quajtur vendet e sigurta të parkimit. Për këta 6 muaj, Zachary Woodworth ka jetuar në makinën e tij. Mblidhem kruspull këtu dhe përpiqem të gjej një pozicion për të fjetur. Nuk është dhe aq e lehtë, por është më mirë se të shtrihesh në tokë apo mbi ndonjë copë kartoni, siç bëjnë shumë njerëz të tjerë këtu. Zoti Woodworth merr një ndihmë financiare dhe kur ka mundësi punon në shpërndarje, por kjo nuk mjafton për të paguar qira në një qytet të shtrenjtë si qyteti Los Angeles në shtetin Kaliforni. 6 muaj më parë ai vendosi të jetojë në makinën e tij për vetëm 1 muaj, por vazhdon të jetojë ende në të. Duke qenë i pastreh prej kohësh, lëvizja me makinë për të gjetur vendin ku të parkoja. Kisha ndjesinë e pasigurisë dhe frikës. Shqetësohesha gjithnjë mos përballesha me policin apo mos përpiqej dikush të më grabiste. Rastet e tilla frymëzuan aktivistin Mel Tiller Karante për të krijuar shoqërinë jo fitimprurse Safe Parking LA. We provide these lots where they can come in park from 7 p.m. till 7 a.m. U ofrojmë këto vende parkimi ku ata mund të vinë dhe të parkojnë nga ora 7 e darkës deri në 7 të mëngjesit. Kemi të pranishëm një punonjës sigurie që t'i mbrojë dhe një banjo portative. Use the restroom. Ata që nuk kanë makinë përfundojnë duke fjetur në tendat që mbizotërojnë peisazhin e Los Angelesit. The homeless population has increased 12%. Popullsia e pastre është rritur me 12%. Kemi rreth 60.000 të pastre në Los Angeles. Janë gra, fëmijë, veteranë të moshuar si dhe njerëz me probleme mendore. The elderly, you have those who have mental health issues. Organizatorët e strehzave thonë se numrat e të pastrehve po shtohen. Këtu ka lloje të ndryshme njerëzish. Disa madje nuk janë as amerikan, siç është Paul, i cili vjen nga Londra. Pësova një aksident të tmerrshëm, nuk donin të më trajtonin derisa të shërohesha, dhe kështu që më nxorën jashtë. Është një mjedis i rrezikshëm, shumë i rrezikshëm. Nuk ekziston një arsye vetme pse njerëzit bëhen të pastre.
por për shumë prej njerëzve këtu historia është e njëjtë. Ndërsa lagjet me kostot përballueshme jetese si Inglewood u bën më të shtrenjta, qerat u rritën së tepërmi dhe banorët nuk kishin ku të shkonin. Shumë prej klientëve tanë që kanë nevojë për ndihmë urgjente u bën të pastre për shkak të rritjes së qerave në Inglewood pas ndërtimit të stadiumit të futbollit. Këtu kemi shumë njerëz që erdhën nga Inglewood. Nga 12% e popullsisë që janë të pastre, 3% u bën të tillë vetëm për shkak të stadiumit. Autoritetet e qytetit thonë se programet si Safe Parking LA do të ndihmojnë njerëzit që gjenden përkohësisht në një situatë të vështirë jetese. Kjo nuk është një zgjidhje e përhershme, por një mënyrë për t'i bërë njerëzit të ndihen të sigurt gjatë natës, duke u dhënë kështu një inkurajim të pastreve që po përpiqen të gjejnë një dalje nga kjo situatë e vështirë. Mbi 30 vjet më parë, poliomeliti gjymtonte qindra mijëra fëmijë në vit. Gjatë këtij viti, rreth 60 fëmijë janë prekur nga kjo sëmundje. Vëmendja tani është përqendruar kryesisht në vetëm 2 vende, Pakistan dhe Afganistan. Siç njofton korrespondentja e Zërit Amerikës Carol Pearson, përpjekjet për zhdukjen e kësaj sëmundje duket se po hasin në pengesa. Vaksinimi kundër poliomelitit është një procedurë e thjeshtë, por në disa pjesë të botës, ekipet mjekësore rrezikojnë jetën për të mbrojtur fëmijët nga paralizimi për jetë. Në fillim të vitit, vaksinimi u pezëllua gjatë një proteste fisnore në Pakistan. Ekipet mjekësore u sulmuan, kërcënuan dhe u vranë në Pakistan pas përhapjes në median sociale të thashëthemeve kundër vaksinimit. Si rezultat, numri i rasteve u rrit. Pavarësisht rreziqeve, shumë punonjës të shëndetit vazhdojnë përpjekjet e tyre për dhënien fund të poliomelitit, nga i cili kryesisht preken fëmijët në moshën 5 vjeçare. Që nga viti 1988, kur edhe filluan përpjekjet ndërkombëtare për zhdukjen e poliomelitit, numri i rasteve ka rënë në 99.9%. Në vitin 2018, vetëm Pakistani dhe Afganistani njoftuan raste të virusit të poliomelitit. Në Pakistan dhe Afganistan është vështirë të gjesh ujë të pastër. Kjo vështirëson luftën për zhdukjen e virusit, i cili përhapet përmes ujit të ndotur dhe higjienës jo të mirë. Kampionët nga mjedisi tregojnë për një virus poliomeliti dhe ky është një tregues i rrezikshëm. Kjo mund të shmanget vetëm përmes vaksinimit të gjithëve. Për të parandaluar prekjen e fëmijëve nga poliomeliti, ata duhen vaksinuar dhe rivaksinuar, veçanërisht kur situata sanitare është e keqe. Në këto mjedise me infeksionet e shpeshta, rreth 15 doza cilësohen si të përshtatshme. Një nga problemet në Pakistan dhe Afganistan është qasja tek fëmijët. Shumë familje migrojnë nga njëri vend tek tjetri, duke vështirësuar vaksinimin e çdo fëmije. Të dy vendet duhet të punojnë së bashku kundër vaksinimit, punë që po vjen duke u shtuar. Ata po ndajnë të dhëna, koordinojnë datat e vaksinimit në fushatat e tyre dhe ndajnë të dhëna për mbikëqyrjen. E gjithë kjo punë ka ndikim. Synimi është dhënje fund e transmetimit të virusit të poliomelitit, por këtë nuk ka datë, por dhënje fund është thelbësore. Nëse rastet nuk shuhen totalisht, pasi është një sëmundje shumë ngjitse dhe e prirur që të bëhet epidemi, ne rrezikojmë që kjo sëmundje të përhapet përsëri në gjithë botën. Suksesi nuk është as pak i sigurt, por nisma globale për zhdukjen e poliomelitit synon të vazhdojë fushatën derisa asnjë fëmijë të mos preket më kurrë nga poliomeliti. Këto ishin materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com, si dhe në Facebook. Mirupafshim.